Hej shippie, welcome to video 3, jeni aktu me panel skins. Jeni aktu me Nesin edhe me Kushën. Hello. Kena i balance për 1000 eurove dhe do mundohemi me i fitu se ngelem të hun. Qo si një të interesum, klikon link në description për të registru edhe merë një 5% bonus kur bëni depozita. Edhe keni 2 kode për me morë skina e sticker sa falas. Ato mund të përdor një sarë doni, ja? Nuk është vetëm për një person edhe u kry. Më kishtë të supportu shumë që se përdor një kodin tim. Tashi, Kush? Po. Haj, du me pa, ti a je maj fort të sa ne. Haj, dhe bëjmë qatë tushti, se e nesim ka falimentu herë në funit që e mora. Qile kalje? Kalje. Mu vish ma tare, majnë atë që shke, majnëri le ma mu e njësot. Këma po është dhe shpak? Ok, Dragon Lore, Medus, sa bu, 1300 euro bu ka KK. Po, KK, ja. Qa të 5 euro si kësha pagu. Qa Asimove sa është? Asimove 181, minimumi 31, vërdasht. 67. Hajde, cile, se. Që kallë, që duhe është zore. A dhe pse e tash me qilë kallë, në kallë. O, zore. A, si e se qilë, këtë. E, të e nomada, a, mirë, nomadi. Et. Nalë, nalë. Faktori një është... Faktori një është e mirë. 111, më një nësë. Sa e fusi minor? Okej, her 5... Apo her sa? Po po, her 5 ma mirë, se rezika shumë. Sa ishti në që ato? 170, atë 160. Her 10 e vjen, pëtë her 11? Ja, her 11 e kalohë, me i godite. A, në kalohë. Hajde, qatë bëjë? Preke! Preke! Preke një vlo, preke më sutët. Preke! Bravo! Tek, lek, në regull dhjena, ove që këtejmë parët. E shesim, jena këty prap të një mishja, në regull. A që le kollin apet, 163. Prap kollin? Hajde se ta jep një bonus kërë. Hajde. Qërë. Hajde, për të shkatë mirë. Godë dit na me lorë. Lore ma ishtë trejtë. Lore, dy co bashkë, dok, s'ka kuptin. Ooooo, nalë... No, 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 Asimov, Asimov, Asimov! No, au nalë? Ok, po, usus, 150. Prap minus. Minor. Ndo me nisëm. Ha, her 5 a her sa? Her 5, 1.6. What, qa mutin thatë, shqip ju lutëm, s'mora vërgjo. Her 5, 6.11 njova. Her 12? Edhe 1.6 është ti. Her 12, 1.6. Edhe 6. Mo! O, e nësë bolë që pre! O, e nësë ta byqën ta ha. Këmi shesim. E nësë, kur je bo hakerë këshu ti? Zë di. Ta shi jena të 1.367, 360, që në 2 minuta këtu. Gang, gang. Panda, hem vesh 2 shpejt që le. Okej, 190. Hajde, qëllësit, qëllësit. Hajde, okej. Qojmë nga reagimi ju i da e marrë dash. Hajde. Prit, prit, plus njëshirë, që e losu nojë. Jam i sigur që diqka e lopë, po do më bëndi reagim. Hajde. A la së prit, da që tu? A la së, pëse më repse të se la? O, nala jo. Jo, a la së nojë. Emporje katastrofë 160, 190 në rrgjot pak. Hajde alë pësë marim. Qa mu të mblat 2 orë të ju? Her 5, jo. Her 10. Hajde her 10. Trigo ditja është surse në qatë edhe ditë në mirë. Jep një ca numra. Jepi e Volker. 2 edhe 5? Sam i sigur po prova. O anës bosi bre! O anës. Qa thu o bë, qa thu? Sot që i ke? Një mi... Sa o bënen? Prit u shesim. E shesim? 1583! Gang, gang! O sa, nëm kam prej kurve. What? Qa bërë i thakte? Okej. Parëm! Jo, pizza! Hajde, një numër tjetër. Qatë hap. Qëllë e qëllë e kitane, jo. Nga qefim një këtë runi. Jo, qëllë e kitane, ku shkoj bëj kisë të sënë shakoma? Ja, shkoj qëllë e. Jo, te. Qëllë e njënë, veç pak. Qëllë e granitit dy herë edhe tani e qëllë e. Ku granitit, okej. Dy herë atë hapim 10 herë. Dy herë, ja dy që farmër e dhejt. Hajtë edhe dhejt, po shumë për është.
Toi, arshite në natën në nërë 90%. 100 euro, tjesht në do 100 euro në du. Më trasht të nëjtë tika nëjtë sen ma shumë gëzohet granit të sitë. Dhe ta shi... Uuu! Në bëja, nalë, nalë! Nalë! 107! E s'ma pushtet? Qërë në vaja. Dëk! 152 euro në vaja, me! A, ku më gëzu grani këti fërt, kur t'i ka cëjnë. Ti shes apo ti pusë gjitha në majnë? Sal. Ja, ja veç ti ke në shyt e këtu kit, shte ne skin dice, hajde. Okej, skin dice? Okej, ka ko që se përdorim. Pusht. Po. Shumë pusht, pusht, falendejt shumë, respekte. Shkosh. Sko me një kjerës ta. Qa t'hafi me nësë? Jen, hajde. Sa herë? Jen, një herë. Okej. Del minus ta në shumë. Dragon Lord. Kur t'ja fuzi të një Dragon Lord. Të kako që se shumë në Dragon Lord? Jes ko se. Që Dragon Lord? Pës së t'u në rrasën. USP në vërreja dhe këtisht. Shte në miner direkt më se kështë. What the? Po sa e qelje 200 në qekit. Me hu mje po pritat 50 e rapar që më duhe. What? Me së mjetë shumë o kush? 14, hajt 14. Hajt 14. NS, 2 good year. NS. Edhe një është mirë, edhe një është mirë. Nuk e kërë. Me një në ndregë. 2 dhe 9. No, 9 ta ishtë në ndregë. 1, 2, 3. Aaaa. Kaaaaa... Gavim. Okej, ta shi... Mos t'gutu, hin panda. Panda? Po, një, vish një. Po s'o gut me hup ma shëm pare. Po këshir me fitu. Kjer bje na e bajonet po këtë atu. Ato glove, jo në vajën, se e rrej në vajën. Hajt në shtasht e mirë. Minus nështë, o, mirë është. Shete edhe qile apet, jo, mësë është të nojnërë. Okej. Qile edhe apet. Masis, dveç dy herë në minus. Që panë da gjithë për në njëtë invent, men. Ose pak ma nërë, dhe pak ma poshtë. Lord? Bajonet dhe nalë. Ethe flip, cë. Ethe, mërë, hajtë se mira, 105 mira. Apet, shete edhe qile apet. Edhe që këja trejta e vërtejta. Ta shi kur t'ja fos një bajonet ose një flip. Jerat nuk i dum, t'i kam fa. Ose një gang njërë. Qilës nësoj videos, ha? Po. Hajde lor. Mo, e më furë. Ece, në vajat, parkton. Mira. Mira. Sfytu, o, këtur hum, a këtë fos majnë. Herë, që t'o më nëshme shti, ma ne. Herë, të më lej. Të më lej. Hajde nës. Nisë 21, ja kur s'kej e vërë. 25, 22, tash, 25, 22. Kush, hankshin qënë kush. Ej, nishe edhe i dy tira në pëshe, dy të pora, po janë gjithë goti. 25, 22, kështë të pora. Hen qile dë molla. Molla, okej. Sa kena 36.000, unë t'hapim, no, t'hapim këtë. Qatë, gjane pande. Qatë. Nalu t'i palë, payday. Oh, hajde. Kështë e vidjes me të përqyjën, klikoni liku të description për të registru me kodin tim, edhe që i nga vidjene radhës, bye bye! Bye bye! Plus jena!